Ramadani. Në Ulqim po mbahet këto ditë panajiri 15 i librit, ku prezentuan afro 4.000 tituj librash të botuesve nga Shqipëria, Kosova, Maqedonia dhe Malizi. Shkrimtarët dhe botuesit shqiptare vlerësuan panajirin si një veprimtari të jetë të rëndësishme, jo vetëm për Ulqinin, por edhe për bashkëpunimin rajonal në fushën e kulturës. Korrespondenti Ali Sala e përgatiti kronikën. Në Ulqin po mbahet panajiri 15 i librit ku marrin pjesë botues nga Shqipëria, Kosova, Maqedonia dhe Malizi. Panajiri si vjetshëm realizon vazhdimsinë e traditës së organizimit të kësaj veprimtarie duke ruajtur karakterin rajonal. Në ceremoninë e hapjes morën pjesë krye parlamentarët e Malit të Zi dhe Shqipërisë, si dhe ministrat e kulturës të Malit të Zi, Shqipërisë dhe Kosovës. Në panajirin e Ulqinit janë ekspozuar afro 4.000 tituj librash që për autorët dhe botuesit paraqet një veprimtari të rëndësishme jo vetëm për Ulqin, por edhe për rajonin. Kjo është një përvojë jashtëzakonisht e mirë, shumë e mirë për shkëmbimin e kulturë, çarkullimin e shkëmbimit kulturën në rajon. Edhe mendoj që i shërben atij qëllimit të përbashkët që kemi të gjithë neve banorët e këtij rajoni, shtetasë të këtij rajoni, shtetet e ndryshme që duke afruar me njëri tjetrin, do afrojmë akoma shumë ditën kur edhe ne të jemi pjesëtarë të asaj që zakonisht quhet familje madhe evropiane. Ky është paktën synimi ynë i shpallur. Po panajiri i librit në Ulqim tashmë ka krijuar një traditë. Është një ngjarje kulturore vërtet që ndodh gjatë verës. Ka një rëndësi të jashtëzakonshme në përhapjen e librit, në promovimin e librit, në takimin me shkrimtar, me ata që krijojnë librin, dhe që është më rëndësishmja, takimi i shkrimtarve me lexuesit, sepse si që dihet gjatë muajve të verës, lexuesit dyndën nga bregdeti dhe Ulqini është një rast i mirë për të takuar me lexues dhe vetë secili shkrimtar. Jo, shumë e rëndësishme, pikës, sepse në këtë ambient, këtu në Ulqin, vinë shumë shqiptarë që vinë nga diaspora, nga vendet të ndryshme të Europës dhe u jepet mundësia që të binë në dorë botime në fushët të ndryshme të çështjeve kombëtare, siç është domosdoshmë nga historia, gjuhësia, arkeologjia. Instituti i Librit dhe i Promocionit në bashkëpunim me Komunën e Ulqinit, të cilët janë organizatorë të këtij panajiri për lexuesin dhe pushuesin e Ulqinit, ofruan përshitje libra të zhanrëve të ndryshme nga letërsia artistike, historia, botimet enciklopedike e deri tek guide turistike. Në panajir organizohen mbrëmje të veçanta kushtuar autorëve nga Shqipëria, Kosova dhe Malizi. Për Zërin e Amerikës nga Ulqini, Ali Salej.